Kosa i përket rinjëve cilët janë më entuziast, kërkojnë lajnë më thellësi, aty çfarë rrezikut? Një nga problemet më ndaj është në momentin që ne kemi dë dalgë ose valët janë shumë ndaja. Atëherë të gjithë kanë ata qifin ose kënaqësinë që duajmë me valët. Po, por harrojnë që rreziku më i madh është pjesa e luetjes me valët. Pas, sepse valët, dalgët janë mjet transportues dhe mund të kenë shumë materiale që i kanë marrë nga thellësitë dhe i sjellin dhe mund të kemi edhe raste të çarjes ose goditje. Pastaj është edhe fenomeni që Adriatiku e ka të zakonshëm krijimin e gropave ose vorbullave që të marrin me vete dhe aty ndodh pastaj rasti i mbytyjeve që kanë ndodhur vitet e shkuara. Por si vjet deri në këto momente thjesht na kanë zgjuar me pak disiplinë. Mendojmë se do arrim nivelin e duhur. Është pak natyrë shqiptare kjo, mos po, bindja e thyrja rregullave? Normalisht si shqiptar që jemi të gjithë, kemi qef që të thyejmë pak rregullat. Sa i përket deteve, kush është, si thua, më i menaxhueshmi më mirë? Adriatiku, Joni? Të gjithë mësoj janë për menaxhimin. Nuk është se kanë një problem për menaxhimin. Thjesht është që pushuesit duhet ndjekin këshillat e personit i cili është aty për të siguruar jetën e pushuesit. Trajnimet që bëhen për certifikimin e punonjësve, ne shohim që një kolegu juaj është në orarin e punës, që s'mund të bëjë trajnim të tillë. Çfarë marrin si trajnime, domethënë sa i përket gjithë anës përgatitore për shkuar jetë? Shikoj, ne bëjmë trajnimin praktik, që do thotë në pjesën e trajnimit ne i bëjmë gjitha me duar, që nga dy luftimet e gjitha, që edhe nëse ndodhet në një vend dhe nuk është në vendin e punës, ai është detyruar të japë ndihmën e parë. Pastaj kemi edhe ndihmën e parë që është në tokë, që ndihma e parë mjekësore, deri në arritjen e ambulancës. Distanca ose le të themi largësia e personit që mund të jetë duke humbur kontrollin e notit ndikon tek pjesa e përqindjes së shpëtimit, pra çfarë ndodh me momentin kur ju evidentoni që një person nuk është duke notuar por duke u zhytur? Po, atëherë thuajse të gjithë e kanë mësuar edhe nga praktika edhe nga të gjitha që domethënë rastet më të shumta të mbytyjeve ndodhin ndërmjet bregut të parë dhe dytit sa kalon. Kështu që nuk është në një distancë shumë e madhe, është diku ke 5-60 metra dhe çunat e kanë aq aftësi sa të vënë ti marrin dhe ti nxjerrin. Shpëtimi këto raste është maksimal? Është maksimal, shpëtohen. Thuaj se nuk ka ndodhur asnjëherë që të ketë rast me fatkeqësi vdekje në këtë situatë. Raste më të rrezikshme janë këto, cilat krijojnë grupa thise, pra kur janë rastet? Rastet më të rrezikshme janë futja në vorbulla dhe konsumimi i tepricë i alkoolit nga pushuesit, që mbasi kanë konsumuar alkool dhe nuk e gjejnë këshillat dhe futen direkt dhe bën një problem, pasi duke gëtitur një pikë të ujit. Shkojnë në mushkëri, fillojnë refleksit vjellave dhe ajo është një nga situatët më problematike. Që më kanë ndodhur edhe vetë personalisht për ta nxjerrë një person të tillë. Sa e vështirë ka qenë? Është goxha e vështirë për ta nxjerrë. Por pasi duhet të bësh